Rruga Bajram Curri, një nga rrugët kryesore që lidh zonën e plazhit me unazën e Shkozetit, lë shumë për të dëshiruar. Degradimi i saj kishte arritur kulmin, pasi nga gropat e tepërta që gjendeshin në të, ajo ishte bërë pakalueshme si për automjetet ashtu edhe për këmbësorët. Ajo që mbetet shqetësuese tani është që prej 5 muajsh në këtë aks kanë nisur punimet, punimet të cilat her pas here ndërpriten, duke e kthyer këtë rrugë në një gangren të vërtet për banorët e lagjes numër 13. Shumë e vështirë është, po hajde mo, shpresojmë që të marrin sa më shpejt. Gjërat tashi kanë qenë shumë keq. Po sigurt duket sikur kanë rregulluar çik. Ku hasni më tepër vështirësi në automjetet tuaja? Tek rruga e kasës, tu ka qenë problem, sidomos kur ka shi. Po vështirësi ka për këtë moment. S'kemi çfarë themi. Vështirësi kemi pas deri tani ne, si çe pa rregullu. Fare pak ditë na ndaj nga çelja e sezonit turistik dhe infrastruktura në zonën e plazhit, një nga zonat më të frekuentuara gjatë sezonit të verës, është në gjendje të mjerueshme.